Neymar Seli i zhytur në fajde. Zeka zbulon detajet të reja, hetuesi din gjithçka. Babai është Chelsea Enigmës dhe ai e ka shtyrë të birin. Chelsea Enigmës së vrasjes së Liridona Demaj është babai Neymar Seli sipas gazetarit Milaim Zeka. Në një intervistë ai u shpreh se veprimet e të atit tek Marseli janë të dyshimta. Që nga fillimi e kam thënë që gjithë enigma është babai. Ai erdhi nga Suedia dhe tha pafund të intervistën ndërkohë që i kish vdekur mosja djalit. Ishte aq kontroverz çfarë thoshte në fjalinë e parë, nuk e thoshte në të dytën. U mendoj se Chelsea Enigmës së kësaj vrasje fshihet tek babai i Naimit që doli, edhe ai mund të jetë shtys. Doli që ka treguar disa mesazhe të Liridonës tek Naimi. Nga kontaktet me hetuesit u mund të them që ata dinë çdo gjë, theksoi analistin. Sipas tij Naimi ka qenë zhytur në borxhe dhe shumë sekrete për çiftin dinë edhe motra e 30 vjeçares. Por di të them që një baba i keq mund të arrijë të ndërhyjë tek një çift, i cili pa diskutim në çdo ndërhyrje të mundshme nuk do të ketë asnjë përfitim të mirë. Ndërhyrja e një personi të tretë pa diskutim që kërkon prishje, ndarjen, sepse askush tjetër nuk mund të japi një qëllim të mirë. Ky ka qenë rasti konkret i babait të Neymar Selit, i cili ka ndërhyrë në marrëdhënien e tyre dhe ka shtyrë djalin e tij kundër renuncës, gjë e cila solli që ai të ndërmarr hapin më fatal të jetës së tij duke e vrarë atë, duke mbyllur jetën e Liridona Ademaj dhe të vetën njëkohësisht, pasi me vrasjen e saj pa diskutim që solli që ai mund të ketë një burgim që në 25 deri në 30 vite, dhe dy fëmijë të cilët tashmë kanë mbetur jetim.